Në mesin e këtij arsenali të armëve të konfiskuara në Banjsk, pas sulmit të 24 shtatorit, ishin hiç më pak se 50 zolla. Por me sa duket, këto nuk ishin të vetmet. Policia e Kosovës hasi edhe në 5 të tila ditën e mërkur, e madje shumë afër manastirit të Banjskës. Shtëpia prapanesh është pikërisht lokacioni ku policia e Kosovës ka hasur në 5 zolla, dhe lokacionin saj është ngjitur me manastirin e Banjskës. Brenda shtëpis, televizioni ka parë se gjatë ditës ka pasur levizje. Ndërsa burimet i kanë treguar televizionit se ishte prifti ai cili lajmëroi policin dhe i tregoi për vendodhjen e tyre. Të njëjtat burime po ashtu kanë thënë se dyshimet janë që këto zolla janë lëvizur nga një vend në atë shtëpi afër manastirit. Por këtë nuk e konfirmuan zyrtarisht nga policia e Kosovës, duke thënë se rasti tashmë po hetohet. Nuk është ndonjë befasi që kjo është që këtu janë gjetur, është një territor shumë i gjonë, cili ne kemi pastisur shumë herë, sidoqoftë ka mundësi që diçka na ka kalu, nuk e kemi pa, apo diçka e tillë. Sidoqoftë policia e ka hasë në këto 5 zolla, pas informacionet të pranume, edhe jemi duke punu, në fakt ju ka bashkëngjit rastit të Banjskës. Në vendngjarje dhe për ekzaminim bashkë me policinë kishte dalë edhe Kfori. Sipas një njoftimi për media, ata kanë siguruar edhe zonën përreth për të kontrolluar nëse ka ndonjë tjetër lloj armatimi. Ekipi për azgjësimin e mjeteve shpërthyese i komandës rajonale në lindje të misionit të Kforit të udhëhequr nga NATO ekzaminoi 5 granata raketore të zbuluara në një depo në Banjsk nga policia Kosovës dhe i dërgoi në laboratorët e mjekësisë ligjore. Gjatë gjithë ditës ekipi ka punuar në koordinim të ngushtë me policinë e Kosovës. Të tilla ishin përdorur kundër policisë kosovare me 24 shtator nga pjesëtarët e grupit terrorist të udhëhequr nga kriminali serb Milan Radojčić. Sipas zëvendës drejtorit të policisë në veri Veton Elshani, këto mjete janë të jetë rrezikshme edhe për automjetet të blinduara. E vitin e kaluar 78 të tilla ishin hedhë në drejtim të policisë. Në këtë sulm terrorist, i vrarë mbeti rreshteri i policisë Afrim Bunjaku.